Sabina, nga kritikët në rajon të zotit Palmer, ka patur pretendime për një sjellje arrogante, tipike të fuqive të mëdha, të cilët në rajonet pa demokraci, o me demokraci të pashvilluar, sillen në një mënyrë të caktuar duke respektuar o kërkuar më shumë stabilitetin dhe një zgjidhje të shpejtë e cila do të respektonte politikat e tyre, le të themi, të zgjidhjeve të mëdha, në krasim me respektimin e normave demokratike të këtyre vendeve dhe në kërkimin e zgjidhjeve që do të ishin afatgjata, të nxitura nga vetë forcat demokratike të këtyre vendeve. Duke marrë shkas nga ajo që tha antarja e Kongresit Amerikan Wagner. Si ju vjen juve në raport me tani më pretendimin për një zgjidhje të shpejt në Bosnjë? Si që ishte një zgjidhje e shpejt, ajo e shkëmimit teritoreve Kosovë-Serbi. Mrs. Wagner, the Congresswoman Wagner, Kongresmenja Wagner, në fakt po citon pikërisht mendimin tim, kur thotë një analiste boshnjake, sepse këto çështje u ngritën kur zoti Palmer po kompromentonte sjelljen dhe qëndrimin e tij, dhe apo përfaqësonte ai tërësisht vlerat e administratës amerikane. Në këtë kuptim, unë jam tërësisht dakord se këto çështje duhet të ngrihen. Gjithashtu, në atë takim që u zhvillua në shtëpinë e bardhë, ku ishte dhe Sonja Qitaku dhe Zoti Ahmeti, u ndryshua në momentin e fundit. Në bazë të këndvështrimeve optikës sime që shpreha më pas lidhur me shkëmbimin e territoreve, ideja ishte që unë nuk e kisha dëgjuar mirë këtë çështje mbi Kosovën dhe këtë çështje ishin tërësisht të ndara dhe më kërkuan që të largohesha përpara se sa të niste seanca për Kosovën. Ajo që është interesante është se këtë çështje u ndan në një mënyrë të cilën unë nuk besoj se u shërben qytetarëve të Kosovës dhe të Bosnjë-Hercegovinës. Për më tepër, këta të dërguar të posaçëm, kryojnë vetëm zgjidhje të përgjithshme.